Pjata e gjyshes është rubrika më e re që nis sot në Vila 24, çdo të premte do të kemi gjyshet me nipin apo me mbesën, të cilat do të vinë në këndin tonë të gatimit edhe do të na gatuajnë, jo për ne as për ju, për nipin apo për mbesën e tyre. Do të njohim një histori të gjatë marrëdhënieje që ka vetë gjyshja me nipin apo me mbesën, por sot e veçanta e ditës së sotme është gjyshja që ka telefonuar dhe ka ardhur këtu në Vila 24, është gjyshe e dy binjakeve. Për herë të parë, zënja Vezire Toska vjen me Livian dhe me Orin në këndin tonë të gatimit. Mirëmëngjesi zënja Vjolca. Mirëmëngjesi Ori, mirëmëngjesi Livia. Mirëmëngjesi. Zënja Vezire Toska, është gjyshja e parë që çel edhe rubrikën tonë dhe ne të falenderojmë në fakt që ke ardhur bashkë me dy mbesat e tua. Edhe unë gjithashtu. Në numrin e Po, është e vërtet, në numrin që ne kemi shfaqur e pasere dhe kemi anoncuar së bashku me zënjën Vjolca një rubrik të tillë që dedikohet gjysheve, marrëdhënies që kemi me gjyshen, recetave të mrekullueshme që gjyshet gatuajnë për nipin apo për mbesën e tyre dhe gjithçka e tjetër që lidhet me to. Do doja të dimi pak më shumë mbi ju, që të prezantojmë edhe anvisat, zonjat, të njohin pak më shumë dhe më pas fillojmë njihemi edhe me vajzat dhe me ato gatimet e veçanta, po e them para se të fillojmë bisedën, është që sot recetën e parë nuk do ta gatuani ju, kështu kemi rënë dakord, por do të gatuajnë vajzat, do të jetë Ori dhe Livia që do të hapin pet, do të bëjnë një byrek për gjyshen e tyre. Gjatë gjithë kësaj kohe, ato janë 10 vjeç ka gatuar gjyshja për to, por tani ka filluar që Livia dhe Ori të mësojnë nga dora e gjyshes. Më thoni pak, ju jeni mësuese, keni qenë mësuese në... Po, unë kam mbaruar degën biokimi në vitin 1973 dhe prej asaj kohe kam ushtruar në shkollën e mesme, kam dhenë lëndën e kimisë dhe të biologjisë në shkolla të ndryshme. Sa vite keni në pension? Në pension kam 8 vjetë, po 2 vjetë kam që jam larguar nga arsimi, sepse 6 vjetë të tjera mbi pensionin punova në shkolla private. Ju keni bashkëshortin, sa fëmijë keni bashkë? Kam bashkëshortin dhe 2 djemë. 2 djemë. Vajzat janë të djalit të madh apo të vogël? Janë të djalit të madh. Të madh. Ju i besoj keni dhënë një ndihmë të çmuar dhe për t'i rritur, duke qenë se 2 fëmijë dhe sot është relativisht, sepse në fillimi kemi ndihmuar, më vonë pastaj dihet që prindi ka atë kontributin kryesor, por nuk është se jemi shkëputur as fizikisht, as shpirtërisht, dhe shpirtërisht asnjëherë njeriu nuk shkëputet nga nipri dhe nga mbesat apo nga familjarët e tjerë. Kështu që kemi kontribuar, por ndihma kryesore ose kontributi kryesor i takon prindërve të tyre. Është vërtet. Gëzimi i parë në fakt është i dyfisht me 2 binjake. Kur keni marrë vesh lajmin, ku keni qenë? Keni qenë besoj në shkollë, duke dhënë mësim. Jo, këto kanë lindur në 5 të mëngjesit dhe kam qenë në shtëpi duke u bërë gati për në shkollë, kur më thot djali, mami u bërë e gjyshe dhe unë, do me thënë, shpreja një gëzim të pa njohur deri atere. Në fakt dhe ja tani jam e rëngjethur për atë çfarë kam ashtu. E dinim që ishin 2 binjake dhe u gëzuam shumë që ato lindën me një lindje natyrale dhe ishin shëndoshe mirë, bile dhe peshën e kishin sikur të ishin 1 o 2, sepse këto kanë lindur njëra 2 kg e 500 gram, ndërsa tjetra ka lindur 3 kg. Wow, mashallah. Kështu që kanë lindur dhe në peshë. Përveç se lindën dhe më të thjesht për pas, se nëse do ishte një peshë relativisht e vogël, pa tjetër që ishte më lehtë, sepse po të ishin për shembull në peshat që kemi dëgjuar më pak se dhe 1 kg për shembull, do ishte një stërmundim dhe gjëja më kryesore këtu është që dhe mamaja e tyre këto i ka ushqyer me gji deri rreth moshës 6 muajsh, pavarësisht se ishin 2, ajo e superoi këtë problem që mund të kishin për sasin e pakët që mund të ishte, edhe kaloj. Janë 10 vjeç dhe ju i gëzoni kështu nga dita në ditë, nga momenti në moment, prap ju shikoj nga bisedet që kemi zhvilluar derisa filluam live, jeni shumë e shqetësuar, e merakosur, han, nuk han, lexojnë, nuk lexojnë. Ti pyesim pak vet, po ato si e kanë raportin me nënën e tyre? Ori? Apo jo, dhe Livia. Tani, si që të dallojmë ne, Livia ka një nishan të faqe, kështu që zonja Vjolca Andri ka Livian, unë jam këtu me Orin. Çfarë marrëdhënie keti me nënën? Marrëdhënie të mira. Të mira. E dëgjon çdo këshill që ajo të jep? Po.
Më thuaj pak, kur çfarë moshe ke qenë ti Ori kur ke mësuar të hapësh shpejt për herë të parë? Unë kam qenë 7 vjeç. Ke 3 vjet? Jo. Pet tamam për byrekun ashtu është, po këto që kur ishin të vogla 2 vjeçe për shembull merrnin lapsin edhe me pet të vogla me brum të vogël, edhe benin mësuan dorën sepse nuk mund ta mësonin ashtu. E kanë pasur shtysë të brendshme që në fillim që të vogla thollin me laps. Livia, ty të pëlqen të gatuash? Ke filluar ndihmon mamin te kuzhina kur gatuan drekën darkën? Të pëlqen shumë. Mirë, tani unë nuk po ju pyes më, sepse pyetjet ose bisedën që mund ta zhvillojmë, kemi një hapësirë tjetër aty tek tavolina jonë e bukur për të njohur më shumë Livia Norin dhe nënën e tyre. Të nisim me njëherë gatimin. Mirë, atëre petën e parë po e bëj unë. Nëna se si ta realizojmë, çfarë byreku është. Teorikisht na shpjegon se vajza tani besoj se do t'ju lëm shumë gjëra përsipër që dhe të na shpjegoj recetën, do duhesh shumë kohë të përgatiteshim. Byreku me presh është një gatim të cilin gocat e kanë pëlqyer shumë dhe unë mundohem që ta bëj vazhdimisht për kënaqësinë e tyre. Si materiale janë mielli, përbërësit, miell. Brumin e kemi mishi grir ose mish kështu që mund ta grish në koklat vogla, vezë, qumësht, pak oris dhe vaj. Këto janë përbërësit. Karakteristike këtij është që do se zben piperin. Sepse piperi jep një veçanti, piperi zi. Ndërkohë në Tigan kemi vendosur preshin për t'u gatuar, për t'u bërë gati. Për t'u zbutur preshi dhe me gjithë orizin, pastaj do i shtojmë përbërësit e tjerë. Okej, atëherë ne do të punojmë paralelisht kam përshtypjen. Ju nëna do të merreni me gjellën dhe vajzat do mundohem që të provoj një pecë se si mund të ashtu, sepse shpesh brumi edhe mund të mos hapet mirë, do ta provoj unë një herë, pastaj do fillojnë gocat të bëjnë brumin. Dhe vizë, shikon se po thoje që Niki hapet. Jo, Niki hapet, po unë isha në siklet, se edhe pse ula temperaturën, unë preshi se filloj të marrin qik ngjyrë dhe nuk e di që unë preshin me qepën me ngjyrë nuk e dua. E di, por në fakt, më e shëndetshme është ajo të zje, vetëm jo të skuqet dhe derisa të nxjihet. U zje, u bogati. Preshin sa do të tentosh që ta skuqesh, ai vetëm lëshon ujë dhe në zjerje përfundon, kështu që petën tjetër? Ja, shikon, tekniki është dalluar në petën, e kalon dhe mua. Kështu që të kesh shumë besim. Kush? Niki? Nikin e pas në një rubrikë më përpara që e beri shumë bukur dhe thash bravo. Dhe vajzat unë tani po e mësoj vajzat e hapin me niseshte. Po, me niseshte, pse me çfarë mund të hapet tjetër? Po me miell, për shkak. Jo, mielli nuk është se e hap petën, sepse peta që të hapet do niseshte, se s'ben. Vazhdo tani. Më përpara në fshat kur s'kishin për shembull niseshte e beni dhe me miell misri, por edhe unë një herë në shtëpi e kam provuar këtë, s'kisha niseshten e dur dhe ashtu, po jo, vetëm niseshtja e. Nuk e largon qik vajin që mos ta pengoj zonjën? Se to pecat janë pak të gjatë, sigurisht që do të hapet. Ja, po e heqën petën e parë, mere Livia petën. Tani Livia fillon me petën tjetër. Unë i hap dhe një qik me dorë. Mund ta quajmë dhe një cigar me sjush kush hap? Po, patjetër. Apo mbaron njëra dhe fillon tjetra? Keni 2 pecat e shtëpia? Jo, e bëjnë me radhë sepse një kemi. E bëjnë me radhë. Kush e realizon më shpejt hapin e petës? Vedi qik më shumë niseshte. Këto janë në ekuilibër për çdo gjë, qoftë për zhvillimin fizik, mendor dhe për këto kanë një ekuilibër. Nuk është se dallohet në njëra për ndonjë hidhje. Janë barazim. Megjithatë, kush është më e madhe? Sepse me minuta kanë lëvizur. Me minuta, Oriela. Oriela është sa minuta më e madhe jese motra? 10 minuta. 10 minuta. Ja kujton ndonjëherë gjatë kohës jam e madhe, unë më dëgjoj? Jo, fare. Mirë, tani nuk do t'ju pyes, do t'ju lë vetëm që të hapni petën, sepse bravo Ori. Ja mund ta ngjitesh pak më lart. Shoqeve çfarë ju thoni? Ju keni treguar shoqeve që neve gatuajmë hapim petë? Fute pak më në brëndësi. Merë dhe qik niseshte. Edhe shoqet tuaja din të gatuajnë? Disa din, disa nuk din. Çfarë din për shembull të gatuajnë? Kryesisht, çfarë diskutoni mes jush përveç temave të ndryshme të moshës, ë? Është një temë mes jush, temë gatimi?
që ndihmojmë mamin për të realizuar një omlet apo një byrek për shembull në rastin tuaj? Po. Ashtu. Shumë mirë, më vjen mirë. Hape çoj deri në fund dorën, edhe mos e shtrëngoj shumë atë. Po, mësoj, jepi këshilla se ndoshta ato kanë mënyrën dhe teknikën që ju e keni mësuar gjatë viteve, dhe sado që ti flasim ne hape kështu, ato din vetë. E din vetë se si duhet ta sillin formën. Shpejt, ashtu. Sa e madhe që u bën, bravo Ori. Shife. Shumë bukur. Ja dhe lidhje se vjen filloi pak më me vonë. Oriela ka problem kur i griset peta, e thot pse ka problem. Po pse griset? Ja ke shpjeguar ti nëna Vezire pse griset peta? Ja kam shpjeguar se nuk duhet ta shtrëngoj dorën fort e para dhe ndonjëherë është dhe defekti i brumit, për shkak që mund të zen i butë dhe Gjithmonë mund të griset. Tu mos i rëndosh shumë lehtë. Byreku që vjen nga nëna Vezire Toska me dy mbesat 10 vjeç, me Orin dhe me Livian. Edhe për bërësit, dhe besoj se jeni të privilegjuara, që të shohim bashkëmoshatarë tani kur gatuani këtu tek Villa Life, kur ta shihni dhe veten më vonë edhe në YouTube edhe në faqen tonë. Dhe shumë të privilegjuara që receta juaj është dhe në drasën e zezë ku vetë zonja Vjollca shënon përbërësit e recetave të saj. Byreku me presh, kemi 600 gram miell, 2 lugë gjelle vaj, se ndërkohë edhe zonjat apo amlisat që na ndjekin mësojnë edhe një mënyrë përgatitje të byrekut. Pak krip, 350 ml ujë të vakët, 1 kg presh, 2 ves, 300 gram mish i grir, 1 gotë qumësht, 1 filxhan kafeje me oriz, 150 gram vaj ulliri, krip, piper i zi. Ky është byreku i Orit edhe i Livias. Ne ta kemi kënaqësi të madhe që ta provojmë. Bravo Ori, hape një pjesë shumë të madhe. Formën grumbullake, dorën shumë lehtë duke e trazuar kështu. Idë dhe pak një shetë. Ndërkohë në Vezire do të merremi me përgatitjen e gjellës, besoj, që të përgatiset byreku i parit në mënyrë që ta vendosim për të pjekur, dhe më pas të merremi me diçka tjetër që vetë nëna Vezire do të sjelli për Orin dhe për Livian, një pjatë të tyre të preferuar tjetër. Sa shpesh shkoni tek nëna? Ju nuk jetoni bashkë, apo jo zonja Vezire me vajzat? Jo, këto jetojnë në shtëpinë e tyre, por sa herë që i merr malli për nenën, thonë nena ne po vim. Sa shpesh vim? Një herë në javë. Qa ke bërë, më thonë mua, ka byrek, më thonë, shikoj, fjale për ka byrek. I kam s'ka dhe një ditë që e interesante, tha nena po vim, po ne duam byrek. Njëra thoshte duam byrek, tjetra thoshte dua pastiqe. Tani do të realizoj të dyja. Unë se s'ben do a realizoj të dyjave dhe sa zien makarona, zura brumin. Sa përgatita pastiqen që futa në sobë, e hapa byrekun dhe Gjithmonë që vjen të dyja. Vin të dyja, apo ndoshta vin tek e tek? S'ben vakit të ndahen këto. Shumë mirë. Bile njëherë kur i kishin vend në gjumë dhe njëra qohet më përpara. Dhe në shtëpi shikohi vetëm njëra që lëviste në përshpi dhe nena duke ja normale që s'ishte dhe tjetra. Duke shtëpia bosh. Ndërkohë, sa vaj pihet këtu? 2 lugë vaj. Të edhe mishin? Po, të skuqet pak mishi që të pinë. Tani unë e shikoj që Ori po të kërkon që ta hapi vetë, i pruren qik formën, i pruren qik formën. Se po e shifte pak shumë që më lërë ta gatuaj vetë. Ja, zonja Vezire vazhdo. Po. Ja, dua të shikoj të dyja vajzat, i lumshin duart, më pëlqen shumë që keni marrë të lloj iniciative që edhe të vini live, të gatuani, të shprehni dhe ju talentin. Çfarë lëndë keni më shumë qef në shkollë? Në cilën shkollë jeni? Në shkollën Qazim Tërdiu. Po? Lënda ime preferuar është anglisht. Anglisht, ja. Ti e mëson anglisht në shkollë apo jetë në kurs privat? Ti mëson vetë? Jam edhe në kurs edhe në shkollë kemi anglisht. Pra, ty të pëlqen më tepër gjuha angleze apo do orientohesh drejt gjuhëve tuaja kur të rritesh? Mësosh sa më shumë gjuhë tuaja? Apo pasioni për momentin është anglisht, ja? Po, pasioni për momentin është anglisht. Anglisht, ja. Po Livia, çfarë i pëlqen më shumë? Cila lë? Më pëlqen më shumë matematika. Matematika? Pas keni orientime krejt të kundërta, ëh? Kam përshtypjen se Livia është nga nëna Vezire tek shkencat eksakte. Jo, edhe ato dhe sidomos më pyesin për këto, kanë shumë kuriozitet për gjithësinë, për këto yjet, për këto. Edhe kanë dhe enciklopedinë dhe i shikojnë dhe atje. Livia me repetën tjetër, po këtë na i bëre një çik.
Di sekreti, Livja, është mos të rëndojnë dorën. Shiko, mos nxitoni nena se sa të vet brumi kemi kopër. Dale, se mund ta ketë fajin edhe peta. Sepse dhe kanë mbetur, kanë ngelur pak, derisa ne kemi filluar se brumi është zënë që herët në mëngjes, edhe janë shumë faktor. Ja, për shembull, kjo peta u hap shumë mirë. Na është ngjitur brumi, është ngjitur. Derisa fillohet një transmetim, tani merremi pak me pjesën e gjellës, kemi hedhur preshin, kemi hedhur dhe mishin e grirë, por ta mbushur. Do t'i përzijim ato, do t'i gjellë, për pas ta hedhur. Jo, sa më nxehtë se i kontribon pjekjes. Okej, në rregull. Mirë, ka ardhur momenti që ne të bëjmë një shkëputje shumë të shkurtër publicitare, ndërkohë do të vazhdojmë me vajzat tona dhe me nënën e tyre, shumë shkurt publicitet, rikthehemi dhe do jemi këtu ku mbetëm. Jemi rikthyer dhe të dyja vajzat janë në petën e fundit, po hapim petën e fundit në mënyrë që ne të shtrojmë më pas gjellën që nëna Vezire po e përgatit tek soba. I hedhim dhe orizin. Dhe sa vjet dhe po e përmirësojmë dorën, a? Po, normal që brumi nga që u punua dhe njërë, pak më shumë. u regullua shumë mirë. Ja, shikon? Dhe më thënë nga mezit e i hap nga anët pastaj petën. Shikon? Sa rëmbullak e mara? Shumë bukur. Një shembull për të marrë në konsiderat nga bashkëmoshataret 10 vjeçare e lartë dhe për të hapur petë, për të gatuar, për të ndihmuar në këndën e gatimit. Në fakt, psikologët edhe pediatrit thonë që fëmijët që kur janë të vegjël, 5 vjeç, të fillojnë të mësohen te gatimi. Por nëna ju gatuan, ose gjyshja ju gatuan pjatën e tyre të preferuar, të përfshihen, të integrohen aty. Çfarë kanë patur më shumë që kur kanë qenë të vogla nëna Vezire, Livja dhe Ori? Çfarë ushqimi më tepër? Brumrat, makaronat, gjellës suprat, ëmbëlsirat? Shiko, këto meritesh e mamas tyre që i ka ushqyer me perime dhe që të vogla e kanë marrë atë shijen e perimeve, sepse ajo ua bente në mikser që të vogla dhe më vonë, pastaj këto turvlit e ndryshme nuk është se i kanë refuzuar, po si gjithë kalamajt, jo me nëjë ndëshirë shumë të madhe. Po bëndin qik nazë ndonjëherë, po në përgjithësi... Ori, qëfar ke qef? Shquhem për ngrenjen e zarzavateve. Zarzavatit, shumë mirë. Ju jeni shembullore në të gjitha drejtimet, po me mësimet, si jeni? Shembullore fare jo, po... Do kënë trup të bukur dhe këtë rritën. Po të hash perime, me mësime? Mirë. Kush është më mirë me mësimet nga ju? Të dyja njësoj. Të dyja njësoj, mësoni bashkë? Po. Të dhomën e keni të përbashkët, besoj? Po tek banka, uleni bashkë, një bashkë? Jo. Shoqërinë e keni të dyja njësoj, apo se cila ka shoqërinë e vetë? Të dyja njësoj. A e keni bashkë, janë në një klasë, janë 10 vjeç dhe... Ju thashëm se nuk uleni bashkë në bankë, jo. Se nuk donin? Nuk donin të ulen bashkë. Po veshjet, sot keni ardhur me të njëjtin fustan. Po. Edhe kur shkoni në shkollë dhe në jetën e përditshme, visheni njësoj, besoj? Jo. Jo? Vetëm sot keni ardhur për ne që t'ju tregojmë që jeni binjake. Në rastet të rralla vishem, sepse është një impenjim shtesë që të merresh me t'i blerë të njëjtat rroba në radhë parë dhe t'i veshësh për ditë. Po, vetëm t'i veshësh, se po bleve një... Shumëzoj dhe me një ti. Ma mërmëndja që dhe mund të zihen në njëherë, jo kjo është e imja, jo kjo është e jotja. Po, do the dhe ajo që dua ta vesh unë këtë. Për shumë, këto dy fustane janë të njëjtës masë. Po. Kështu që hajde me revesh kush është i Livjas e kush është i Orit. Jo, pak si dalloni juve fustanin që është e jotja dhe Livja ka të sajën? Një fustan e ka ngjyrën e vijave më të hapur, kurse... Shumë detaj rëndësishëm. Për shembull, Livja ka me të zezë, kurse Ori e ka me blu të errët, ë? Po. Oriela, hajde hidja vajnë, po, hidja vajnë. Shumë e madhe, bravo. Ndodhë për shembull që duan kjo, do atë që ka veshur ajo, njëra për i tyre është pak më tolerante dhe thot mirë mere. Me gjithë se ka veshur, thot e heqë dhe... Janë tolerante, nuk... Njëra i qikë më janë kokë forta. Njëra i qikë më shumë. Me madhe apo me vogla? Lidhja është qikë më tolerante. Livja tani po hape dhe petën e fundit besoj, jo? Kemi petë të fundit. E afrojnë pak më këtej tepsin. Njëkohësisht po përgatit edhe mbushja. Mirë këtu që ta shohin edhe shikuesit. Ja, kjo është peta që Ori e hapi dhe përfundoi dhe nuk dua fare që edhe pak fare. Po vetëm sa po e largojmë që ta mbushim pastaj me gjellën. Gjella është gati? Është gati gjella, po thuaj se. Pra edhe njerë, ju themi anvisave, gjysheve, do t'i drejtojmë gjysheve sot, që ka nipin apo për arsye kohe, për arsye kohe zjem pak më përpara preshin e grirë, me vaj ulliri.
Hodhëm e bashkua me nishin e grirë të skuqur, që të pi pak ujin, sepse ajo shia e ti ashtu e paskuqur është e bezdisur, dhe i hodhëm orizin, krip. Sa oriz kishim? Kishim një filxhan kafeje me oriz. Do i hedhim piperin dhe vezë. Që ishte një përbërës i rëndësishëm, fat. Ja po t'ja fry këtu afër. Ja po e heqim ajo. Dhe tani? Zjeu me qumshtin. Në çdo pet kemi hedhur vaj? Po, në çdo pet, në çdo pet. Në çdo pet që kemi shtruar tek tepsia, kemi hedhur vaj ulliri sipër dhe kemi hapur deri tani 4-5 pet, më duket që është pjesa. Ishin 7 pet të gjitha. 7 pet në total. Poshtë dhe 3 lart. Dhe 3 lart. Tani është momenti që ne ta hedhim atë gjellën, kam përshtypjen, ë? Një pirun për ta. Të duhet një pirun. Marrim një pirun këtu. Po bra. Unë kam dëshirë që edhe gjellën ta hedhin vajza të dyja. Po, ato po s'ma lënë mua ato. Ato nuk më lënë. Kështu që do ta realizojmë si që e gatuajnë aty tek shtëpia e nënas, e nëna Vezires. Nënat janë, nuk e di, na gatuajnë, na mbushin me dashuri dhe na tregojnë shumë gjëra. Aq më tepër kur nëna ka çfarë të tregojë. Po marrëdhënien me gjyshin si e keni? Edhe me gjyshin shumë të mirë. Shumë të mirë. Juve dilni më shpesh me gjyshin apo me nënën? Me gjyshin. Me gjyshin, ju nxjerr gjyshin më tepër tek lodrat. Të vërtetën këtë donim shumë nënën apo gjyshin. Dhe pse? Po një çik më shumë doni gjyshin, pse? Në fakt, unë di që kjo pyetje nuk bëhet. E di, po unë e kam vënë re tek këto sepse nëna i bezdis duke thënë hani këtë, hani atë, hajeni të gjithë andaj këtë. Po ato kur drejtë do ta kuptojnë që kjo pyetje është për të mirën e tyre. Do e kuptoj. Por po tani për tani ato të pyesësh këdo është njësoj si kur të pyes unë ty nëna Vezire, ti këdo më shumë. Është pyetje e gabuar. Apo jo, zonja Vjellë? Është vërtet që është pyetje e gabuar, po them kështu nuk po them se e them në është në kuadër të shakave popullore apo të pyetjes që bëjmë në mas të gjithë teksa ne komunikojmë. Tani ori fillon me hedhjen e ke dëshirë që ti Livia të kontribosh? Po, do t'i hedhi dhe ajo. Vajzat janë pak të heshtura, ose do jenë shumë serioze, do jenë kështu... Janë serioze. Do vjen që gëzorë, se ne dërë tani po bëni bisejt, na të reguan gjitha të gjërat bukra. Dalin edhe në televizion, kështu që... Oke, do të hapim kështu tani të gjithë si përfaqen. Bravo. Më shpejt. Për të rrudhën. Hape dhe një fund dorën, Livia, atë ka të nëna ashtu. E shikon që u hapë më shumë? Po. Sa pet do të vendosim sipër, tani të mbetura? Ato të mbetura 3 besoj. 3 janë. Po, një është këtu. 2-3. Bolla hapa, apo duhet ta hap më shumë? Hape dhe pak. Ndihmoj unë prapë edhe një qik. E ke shumë mirë deri tani. Se ka lërë se hap. E kam me qef. Jo, këto kohët e fundit i kam vënë që janë zbehur një qik. Kur themun për të tollu, se zakonisht këto e tollin vetë dhe unë merre me pregatitjen e brumit, edhe në shtëpi. Por e shikoj nëna u lodhe, më thotë merre bebe. Hape vetë. Për vit në ri, nënës ndihmoni. E di pse ndodh kjo? E di pse ndodh. Vetëm pse e rëndon dorën më tepër se ç'duhet. Nuk duhet ta rëndosh dorën. Po edhe ashtu siç janë nuk ka problem se u s'ka gjë se byrek. Ajo shija është e njëjtë, kështu që e rëndësishme është që ato e kanë me dëshirë këtë gjë. Jo dhe e bëjnë ato kanë bërë byrek i vetë. Në shumë raste e kanë bërë vetë byrek. Tash unë jam marrë vetëm me përgatitjen e brumit. Më tregoni pak, keni bërë ndonjë surprizë nënës edhe gjyshit? E keni gatuar për shembull te shtëpia juaj dhe keni ftuar që të vinë të provojnë? Po, kemi gatuar një makarona. Me çfarë i bëhet makaronat? Me pana dhe proshut. Me pana dhe proshut. Nëna ty të pëlqeu? Më pëlqeu shumë. Shumë mirë. Po nga që kishin bërë dhe me gjalpë, dhe nëna nuk është se hengri shumë, edhe ju thash. Se nga që jam me ndyrna me gjalpë, dhe nuk është se e preferoj gjalpin. Ama juve besoj se i thatë që e keni gatuar shumë mirë dhe ato... Shumë mirë. Po atyre unë beti një qik qefi që unë nuk e mbarova pjatën. Nuk e mbarove pjatën, në? Ishte problemi i gjalpit. Të lumë, Tori. Dhe deri këtu është e suksesshme receta. Ori, si të duket ty?
Shumë E kemi realizuar deri tani mirë? Tani nëna Vezira na vendos peton e parë, sepse e kemi gati. Ja, këtu. Byreku i Orit edhe i Livias me nëna Veziren është sot me presh, me vezë, me mish të grirë, me oriz. Pra, kemi edhe përbërës të shëndetshëm. Edhe qumshti sigurisht, ja kemi menun në ekran, byreku me 600 gram miell, 2 lugë gjellëvaj, pak krip, 350 ml ujë të vakët, 1 kg presh, 2 vezë, 300 gram mish i grirë, 1 gotë qumësht, 1 filxhan kafe e oriz, 150 gram vaj ulliri, krip, piper i zi. Kjo është lista e përbërësve. Me çfarë bëm tjetër byrekun ti nëna? Me çfarë i pëlqen familjes? Shpesh bëj byrek me lakrat e egra, sepse duke ditur që kanë ato vitamina dhe duke qenë të ndryshme dhe të egra, ato kanë avantazhe në krahasim me spinaqin. Sepse shpesh spinaqi duke qenë dhe një bime kultivuar, mund t'i hidhet edhe plera kimike të cilat janë të dëmshme për shëndetin, prandaj unë synoj më shumë nga lakrat e egra. Dhe marrë shumë llojshmëri, lakrash i përzij. Po. Tani, Ori, ke dëshirë ta vendosësh ti petën tjetër? Po, hidi vaj, hidi vaj këtu. Hidi vaj. Siç veproni në shtëpinë tuaj, me radhë gjërat, nuk do me. Ta vendosi Ori petën e fundit. Po do ta vendosi Ori petën tjetër që sepse kam përshtypjen se kur të largoheni do t'ju thonë pse nuk më le ta vendos petën, unë dija ta vendosja siç e vendos në shtëpi dhe këtu jeni në shtëpinë tuaj. Ndërsa kur bëj baklavanu, këto kanë synim që të hanë harrat, sidomos Livia. Në brendësi të petëve, Jo, ti haj. Përpara se ta gatuajnë. Kam përshtypjen se për vitin e ri keni një ndim të mirë në Navezire që t'ju hapen ato petët e baklavas. Është e vërtetë se duhet ditur se petët e baklavas bëhen të vogla dhe ato i menaxhojnë mirë në tolli. I menaxhojnë mirë ato të vogla. Hidi. Po një karakteristike këtyre është se këto embëlsirat nuk e hanë. Nuk i hanë embëlsirat. Gjë e mirë kjo në fakt, ë? Dhe baklavane duan të paregjur. Po. E duan të thakë? Ua heq të paregjur. E menaxhuat kohën shumë mirë, jemi ndoshta në kohën e duhur që ne ta vendosim byrekun për ta pjekur. Sa minuta e lë në Navezire në zjarr? Po rreth 25 minuta do po hidhja vajin Orir. Hidhim edhe vajin petës së sipër, 25 minuta pak a shumë dhe pak kos na duhet. Kos do t'i hedhim nga sipër? Po, i hedhim pak kos nga sipër. Ne tani jemi në fund fare të minutazhit sepse do të shkëputemi. Dhe kur të rikthehemi do të kemi mundësi se shkëputja është e shkurtër, kur të rikthehemi do të kemi mundësi që të vazhdojmë me recetën tjetër, po megjithatë po presim edhe pak, marrim edhe pak kohë, shumë pak. Hashpi, lëvizem ashtu me lugë. Që t'i hedhim edhe kosin. Po kosin, s'kam dëgjuar që t'i hedhim, di që gjallë... Një ditë kur gatuat byrek juve, vjollca jo dhe qumësht. Unë jetë kos, sepse kosi është më i trash, edhe shpërndajt më mirë dhe qëndron më mirë mbi petë. Se qumësht mund të krijoj dhe kështu gropa, për shembull, edhe lapsir. Po. Më pëlqen më tepër kosi. Tani, ndihmoje pak motrën që t'i hedhim dhe kosin. Hidhi Livia kosin? Si që ja ka hedhur nëna? Të dyja. Me të lugë. Ja, të dyja mund ta mbushni bashkë, të përfitojmë edhe... ashtu. Merrni të dyja. Po, mund të vim edhe pak më këtej, që ta keni më kollaj, edhe ta shohin edhe... Ta shikoj edhe mami të ekranja. Mami duhet jetë shumë krenare për ju, besoj. Merr edhe lugën tjetër, mund ta hapni të dyja. E mbulojmë të rësisht sipërfaqen. Të gjithë sipërfaqen, jo shumë të trash, Orila. Hape, shtrihen atë. Kjo është pjata ose receta e preferuar? Aq, po hape në të gjithë, po. E Livias dhe Orit. Më kujtohet se kur vinë në shtëpi për shembull është behar dhe nuk ka presha, thot nëna e duam byrek me presha, po s'ka pra presha në behar. Isha duke psonisur një ditë me Livia dhe kur e pa që mora presha u gëzua. Domethënë prash me një mesaj që i pëlqen. Mos i hidh me ashtu kos sepse e mbushët me shumë kos. Okej. E mbaruam tani. Shpërndaj. Do të kemi një tjetër recet, ato ta gatuaj ekskluzivisht nëna për ju, sepse kjo ishte recet që Livia dhe Ori e gatoi për nënën. Sa i bëjmë byreku tani ne? Sa i bëjmë tani? Pasi i bëjmë kosin? Do ta fusim në furrë. Para se ta fusim në furrë. Sa i bëjmë, Ana? Do ta presim. Po. E presim që tani? Po, e presim që tani.
Livia ati të cetë. Sa do thoja në fakt që kur të piqet, do dëshiroja që ta ndante Livia me orin byrekun, po e pas kemi gati. Jo, e kemi gati. Mos i thaj shumë. Po i hodhëm. Merë tikën dhe tre. Duket se e pas ka qef ori kosit. Ta të shikoj pak nishanin? Atër Livia ka një nishan të faqa dhe unë e dalloj shumë mirë në krasë. Ato duan që gjerat i bëjnë si që bërë njëra, pse berja ju thotë se bëra unë. Kështu që dua dhe unë ta bëjnë. Kanë ambicjen nda njëra tjetrës. E kam. Dhe më mirë se për ndryshe do rrinin pasive, që ose do e kishin ambicje. Zjeni shpesh me njëra tjetrën? Jo shumë shpesh. Jo shumë shpesh. Po kryesisht për çfarë zjeni më shumë? Për çfarë zjeni kryesisht më shumë? Për robat. Për robat kryesisht, me qënë se ju e një vajza, dëshironi që po, e futin pak më në brënda. Tani do e presi Livia për së gjatë. Ashtu. Sa mire keni ndarë punën, jek e jek. Një luk njëra, një luk tjetra. Njëra për së gjëri, tjetra për së gjati, për ta prerë dhe kemi gati për ta shijuar. Sa minuta, 25 minuta. Po, që afërsisht duket edhe nga pamja që... Po, se nuk është shumë byreki trash, po. E, pra e. Temperaturë 200 gradë, besoj, e? 200 gradë. Po. Edhe një e prerë. Edhe një aty, ashtu. Cilat copa hani të byrekut ju mi thoni nënës? Copat fund. Këto anët? Anët. Pse bëhen si kërca ato? Edhe mua ato anët më pëlqejnë shumë, do t'i ndajmë bashkë sot. Hajde vendosim bashkë me Livia dhe me Orin. Unë po e hapë sobën, merreni tavën të dyja dhe e vendosim për t'u pjekur. Kujdes. Në mes, Edhe kujdes se... Jo këtu. Jo në fund, në mes. Okej. Dhe kemi përfunduar me recetën e parë, ndërkohë, do të themi publicitet tani, do të rikthehemi pas pak me Livia, Orin dhe nën Veziren, bashkë me zonjë Vjollca, do të takohemi shumë shpejt sepse kemi një tjetër recetë nga nëna e tyre. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të këndit të gatimit, në pjesën e dytë ku vetë nëna Vezire Toska me dy mbesat e tyre, me Livian dhe me Orin, kanë ardhur në këndin tonë të gatimit për të gatuar ato vetë, por tani është momenti që nëna t'ju gatuaj pjatën e tyre të preferuar, e cila nëna Vezire është një recetë? Një frikase me mish pule. Me mish pule. I themi përbërësit se i kemi mbitur Përbërësit janë Një sasi mish pule. E kemi vendosur, e kemi zjerë. Të cilin e zjem para prakisht me një filxhan oris, filxhan kafeje oris. I shtojmë një gotë kos, një lug miell të skuqur dhe erëzat e ndryshme të cilat i japin një shije karakteristike. Kryesisht në energjik. Në energjik dhe piperi i zi. Të dyja këto vakte, pra që i përgatis, besoj se nëna Vezire i ndanë një ditë të shtunë, një ditë të dielën, kur mbesat vinë në fundjavë, për shembull. Pa tjetër që kur vinë këto, unë impenjohem qik më shumë, se të dua që ti kënaqë. Të dyja njësoj. Pëlqen shumë? Po. Po tjetër, çfarë gatuan nëna, se s'besoj të na i gatuan nëna Vezire gjitha recetat këtu sot, në dy mundësisht nga koha, po jo edhe zonja Vjollca që i sqaron recetat 2-3. Kush është specialiteti në nënës Livia? Që ma këtë? Byreku. Po tjetër? Dhe baklavaja. Edhe një gjë tjetër, që jo bënë në antë në gjere me presion ju. Dhe unë e di sepse e diskutuam ato patatet që nuk duhet ngrënë kështu patatina të skuqura, nëna Vezire kujdeset shumë për shëndetin. Si bene në ato pa? Kanë të zjera. Të zjera në... Kanë lenga ato? Kanë ujë? Ja. Kanë vetëm vajin që u ka edhur nëna, vajin e ullirit. Si i bën ti nëna Vezire ato? Si që i qëron, i zjen në presion? I gri kështu në formë të stërgjatur dhe i heth gati një filxhan ujë. Në 3 çerek kile patate, një filxhan ujë, një filxhan kafeje dhe vaj ulliri. Dhe kripi, i përzjej dhe i mbyll në presion. Për 3-4 minuta në një zjarë të ngadalshëm, dhe ato ben gjysëm të zjera dhe gjysëm më tepër se pamja që nuk u prishet patateve, ato kanë shijen. E në gjithë janë më të shëndetshme. Janë dhe shumë të shëndetshme, prandaj dhe nëna u bën këtyre, se unë gjithmonë mundohem që të bëj gjëra të shëndetshme. Po mirë, Livia dhe Ori, juve jeni të orientuara drejt shumë fast foodeve, hamburgjeve? Jo, nuk i hani ato në shkollë. Jo.
Mirë, fillojmë me gatuajmë frikasen tani dhe presim që të piqet edhe byreku. Ka filluar të skuqet dhënja Vjoca. Dhe të fryet. Dhe të fryet pak nga vezët. Atëre frikaseja bëhet duke skuqur lehtësisht mishin e pulës, të cilën e kemi zhveshur paraprakisht nga lëkura. E hapim ka kapakën. Po, është duke zjera jo për arsye kohe. I hedhim, i shtojmë një gati 2 gota ujë dhe një filxhan oris. Që të bëhet dhe pak me përmbajtje, se thjesht me ujë nuk mundet gjithashtu. Pra ka zjerë bashkë. Pasi ka zjerë orizi dhe mishi pulës, verdim një lugë gjelle mjell, e shuajmë me ujë, me vaj ulliri e skuqim atë, e shuajmë me ujë a hedhim dhe në momentin që mjelli ka marrë një val, i shtojmë vezët e rrahura të përzira me kosjen. Dhe nuk e zjeme, sepse vetë nxehtësia e materialit që ka tenxherja, i shërben kosit dhe vezës për ta mpiksur diçka, sepse nuk duhet që të zjej shumë, sepse i prishet vlera, dhe aq e ka të nevojshme. Mirë, të fillojmë me mielin atëherë, të marrim lugën e keni aty afër, ndërkohë vajzat shojnë rim këtejnë të 2-3-ja. Ja të marrë pak vajnë e ullirit. I lëm nënat që të gatuajnë dhe të na mësojnë me një recetë të re. Sot çfarë kanë për drekë gocat tek shtëpia? Në Navezira, apo do konsumojnë gjellën dhe drekën që do kemi sot? Sot këto kanë një supë të përber, jo të thjesht supë, por e kanë me perime të ndryshme, me brokoli, me patate, me karota, me oris dhe me mish. Pra supa është dominuese në dietën javore të tyre. Supa ka emrin kështu do me të që ashtu, po ka të gjithë përberësit e... Nëna e vajzave, pra nusja juaj, po, e ka gatuar një ditë më përpara, e gatuar një ditë më përpara, ajo, me që kur të vinë nga shkolla, ta gjenë gati, vajzave. Ok, jedhim edhe pas. Ja, kemi lugë druri këtu. Që edhe të më njanojmë edhe shumë, Unë zakonisht lugën e drurit nuk e përdor, nuk e di pse. Nuk e përdor? Se zakonisht gjyshet e përdorin lugën e drurit. E kam defekt, por... Po në një tenxhere të mirë, për shembull, që të vjen keq që të gërvishtet ajo tenxhere. Ta gërvisht ajo tenxhere. Në cikletësisht. Kur rriteni juve do t'i... Kjo ndoshta e pranon. Shembullin e... Është e vërtet që luga e drurit duhet, por janë ca gjëra që njeriu është mësuar. Është mësuar dhe... Pra pasi kemi zverdhur pak mielin, me vaj ulliri... Mielin mund ta hedhësh dhe kështu, por ajo skuqe që i bëhet miellit i jep një shije të veçantë. I jep ngjyrë? I jep ngjyrë miellit? Ngjyrë, shiko, unë nuk kam tendencë që ta vert mielin siç mund që të marrë një ngjyrë të tepërt. Aq sa duhet për t'i ndryshuar ngjyrën nga i pa skuqur në të skuqur. Nuk, sepse dihet ajo. Nga vetë fjala e verdh, domethënë është mjaftueshëm. E trazuar me vajin e ullirit Altis, ai me Altis që është një vaj aromatik dhe i shëndetshëm dhe me shije. Të kesh Altisin je garantuar në recetën që gatuan edhe garantuar në shëndet. Në shëndet. Madje gjatë bisedës që po bënim, tha sa erdhi që pa vajin ton, tha edhe unë tha pikërisht të vaj përdor. Po. Tani? Pra mielin me vaj ulliri. Do ta shuaj me pak ujë. Po. Me qëllim që... Do një tel? Jo, se do. Okej, si duash. Okej, besoj se duhet ullet pak temperatura, apo? Do të vazhdojmë tani tek... Pra edhe njëra tu kemi zirë mishin e pulës, kemi hetur më pas orizin, në? Kjo ishte procedura. Orizi bashkë me mishin e pulës zjen të dyja. Tani u hos edhe mielli. E bon akoma më të trash, besoj mielli, përveç se orizi që ka ato... Frikaseja, për mendimin tim, është një tavë kosi e bërë në tenxhere në një kohë më të shkurtër, por që shia është e njëjta. Kjo bëhet në tenxhere, tavë e kosit në... Për mendimin tim. Ja, aty ta kam ullur temperaturën, në? Jo, edhe do ta heqën, sepse thash që... Po mishin e hanë vajzat? Po. Jeni mish ngrënëse, pra mishin e pulës, mishin e kuq, janë mish ngrënëse me naze, duke përzirë edhe nazet aty në atë.
duhet të lutet nëna ndonjëherë. Ndërhyn shumë nëna Te ushqimi u ndërhy shumë fare. Ashtu. Sa prindrit e tyre më thonë lere se ha pastaj, jo i them unë do e haj tani. Keni provuar për shumë kanë qenë më të vogla që në këmbim të ngrënjes së një recete ju t'i blini këtë lodër, t'i çoni në këtë vend. Kur ishim pak më të vogla, ndoshta gabimisht edhe i friksoje, jo do na vi ky, do na i haje ai, do... Se shiko, gënjesht... Jo, kur i ka thënë nëna me gjyshin që haje, se erdhi, kur kemi qenë të vegjël, na kanë ngrënë gogollët, nuk e di sa herë na kanë ngrënë gogollët. Gogollat edhe... Janë forma... Këto janë gënjeshtre të barta që ndoshta edhe shumë nga psikologët nuk këshillohen, por janë gjithmonë për të mirën e fëmijëve. Ndoshta një gënjeshtër e bardhë që mund t'i bëj shumë mirë fëmijëve është, nuk e di, këmbimi, ose jo ta friksosh, po ti thuash në këmbim ta bindesh. Ta bindesh, që mund t'i blesh diçka, apo bëhen më tepër nazelim. Duhen ndonjëherë edhe, po, duke u munduar që ta haj sa më shpejt edhe... Po. Tani kemi vendosur, kemi hedhur kosin. Hodhëm kosin bashkë me vezët. Ja, afrojmë pak që ta shohim pak dhe anvisat dhe çfarë trajte që mori. Tani e gjitha në të rësi me mishin e pulës, me orizin, me mielin e zverdhur me pak vaj ulliri që dallohet ende në tenxhere, ngjyra ruhet ende. Imagjinoni vitaminat dhe vlerat proteinike që ka vaj ullirit altis. Dhe në tas hodhëm 2 kokra vezë, kosin, edhe limonin aty e hodhëm, apo se se vërre? Limoni hidhet në pjatë, sepse limoni për vitaminën C që ka e cila është shumë delikate nga nxehtësia, duhet hedhur në pjatë. Në fund fare, në pa e kaluar në zgjerje. Në pjatë. Do ta servirim është momenti? Për krip vjollca e kemi parë? E kam prarë. A, mirë, në rregull. Në krep... Ekspertja që nuk e lë për krip, sheshe... Kisha halin e qupave se duhet isha shumë do të hedhim piperin tani këtu. Okej, piperin e zi. Dhe ta bëj një pyetje? Po. Zëna Vezir, e lëm dhe temperaturën e vetë? Soba besoj është e fikur. Jo, sepse thash që kosi dhe veza nuk kanë nevojë në temperaturën që kishte vetë materiali. Ajo ma di fluskon, në? Po. Detyrimisht pak duhet të fluskoj, sepse duhet dhe veza dhe pikset pak. Okej. Shkëlqyshëm. Është momenti që ne po do ta servirim në 2 tasa, besoj, nga një për vajzat, apo në një pjatë të vetme që dhe ne ta shijojmë pak? Po, patjetër, në 2 tasa e vendosim. Okej. Tani është momenti që ta shohim pak byrekun. Minutat kalojnë dhe minutazhi sa vjen edhe shkurtohet, do ta fikim sobën. Sepse dhe i hollesh, se mund ta linim dhe pak, po t'ishte pak më i trashë. Unë do doja që të ftohesh e pak, që po patjetër. Do t'ja ndryshojmë do i hedhim edhe në energjikun. Unë ta nxjerrë byrekun, që të mos digjeni, se s'doja që t'ju ujfare në recetën tuaj. Po së shpjekur akoma, do dhe në qik më në mundja. Po si kur e fikëm. E ndeza prapëm, do dhe në qik. Ta lëmë edhe 2 minuta. E lëmë edhe pak. E lëmë edhe pak dhe presim që të ftohen, ndoshta është minutazhi që ne duhet të shkëputemi për publicitet dhe më pas kur të rikthehem, i servirim gati, se i kam gati edhe dorezat për të martavën. Ka publicitet tani, do të rikthehemi shpejt për të serviru dhe më pas do të ulemi të shijojmë të tryeza jonë recetat që nëna Vezire dhe 2 mbesa të realizuan sot në këndin ton të gatimit. Dhe si që ndodh pas çdo gatimi edhe në shtëpinë tonë, ne ulemi qoftë për të provuar, qoftë për të biseduar dhe për të bërë një bisedë, si thuash, mes gjyshesh edhe mes mbesash në rastin tonë. Livia edhe Ori e kanë qarë, do ta themi kështu zonja Vjollca, byrekun me presh. Ne provuam sepse Ne të dyja e provuam. Vajzat se kanë provuar akoma. Nuk mund ta linim pa provuar. Janë të turpshme na që rastën ne. Ju lumshin duart. Livia dhe Ori ishte gatuar perfekt, edhe ishte pjekur, ishte but. Nëna Vezire, edhe sot do jesh kritike për byrekun? Absolutisht. Për byrekun, jo. E kanë marrë notën vajzat sot. Ato si do që ta bëjmë pas e byreku, nuk është se është në një specialitet që nuk i pranon edhe plus minuset. S'kisha asgjë fundi plus minus. Jo, se baklavaja për shembull e do petën shumë të hollë. Po vetëm që na u qa peta, morët vesh ju këtu? Një petë u gris një qip. Ajo peta e qarë? Absolutisht. Jo, fare. Që më shumë, që dukesh që ishte bërë nga i vajzë vogël 10 vjeçare, hapja petëve.
është tamam pjekja si që duhet, në ngjyrën e duhur. E kam fjallëm shia baklavaja, se këto hapin dhe petët e baklavas, për baklavaja i do shumë të olla petët. Dhe nuk të falë, ndërsa... E lamë në ke baklavaja, vajza dhe ratylle da bëjnë, pasaj e vazhdo nëna. Edhe frikasia më pëlqeu shumë në Navezire, të lumë shinduar, ke realizuar në vilën tonë pjatën e preferuar të mbesave, por pa qka se si doli byreku, peta e gjitha, e rëndësishme është shembulli që vetë vajzat dhanë sot në këndin e gatimit. Me ndo kur të bëjnë lakrorin sa ty, do të takalojnë këto, një këso së takalojnë. Se sa krenare du tjetë nëna edhe mami i vajzave. Shiko tani, këthemi pas shumë vite, në momentet e para kur zonja Vezire ka marrë vesh lajmin, kur ato kanë qenë të vogla, regjia do të na ndihmojë edhe përmes fotove, do shohim Orin edhe Livian kur kanë qenë bebe edhe më pas në mosha të ndryshme. Ja një kujtim i bukur i nënës. I ka çuar edhe në plazh, ë? Mund ta komentosh pak vetë? Këtu është babai me dy. Aty kanë këtu janë në momentin disa ditë pas lindjes. Emocione të veçanta. Shumë emocionet veçanta, po unë do të anis një qikë më përpara bisedën për prezentimin tim me këto. Pas 3 muajsh të shtatzanis, shkojmë me gjithë mamane gocave dhe bëjmë eko. Thot e ke mirë, thot ke është një fëmi, thot është vajzë, ikim. Pas një 2 muajsh bëjmë pra për të bërë ekon e radhës. Edhe mjeku thot ke 2. Unë është, do me thënë, nuk do të harroj derisa të... 2 muaj ishit mendimin 1. Derisa të vdesk, nëzora një pastirmë dhe që me erdi natyrshëm, sepse para 2 muajsh në tha mjeku që është 1. Dhe 2. është një pastirë me pa fajshme, se asë që diskutohet ai që unë të merakosisha që ishin 2, por më duk shumë që gabimi mjekut që para 2 muajsh ta ke 1 dhe pas 2 muajsh... Po normal, është dhe përgatitja psikologjike e familjes. Ishte një gjë e veçantë, sepse shumica e grave lindin nga një fëmijë, ndërsa lindja e 2 fëmijëve, përveç se është një gjë natyrore që e ka bërë natyra, është dhe një sakrificë shumë e madhe për nenën, e cila kur ishte në muajt e fundit të shtatzanis, kishte një volum aq të madh barku sa mund të vijë edhe pjatën ta mbaje këtu. Dhe nuk është ajo kishte ndonjë shëndet shumë të madh, por është një sakrificë dhe njeriu gjithmonë Zoti i rregullon gjërat, sepse është edhe një rrezik i madh që të kesh 2 fëmijë dhe në peshën që kishin këto, se këto kishin një peshë sikur të ishin 1. Sigur të ishin 1. Pra nuses tuaj, për të shërbyer Elsa quhet. Elsën e përshëndesim. Shiko, ne kemi qenë në punë dhe ata jetonin në Tiranë, ne jetonim në Ballsh atëherë, por dihet që ishte nën kujdesin e mjekëve, sepse kishte kapur dhe një mjek në spitalin Koço Glozheni e ka lindur, dhe aty më merr djali pas lindjes, pasi u qetësua dhe nusja që ishte mirë, më thot, mama thot, u bere gjyshe me 2 vajzat. Gëzimi ishte i papërshkruar, se vetë kuptohet që fëmija i fëmijës është një gjë natyrore që është e ligjshme, po, mund të thuash. Dhe kam vajtur në shkollë, sepse ishin orët e parat mëngjesit, dhe u bleva gjithë kolegëve nga 2 çokolata, më thamë pse 2, sepse thash më kanë lindur 2 mbesa. Po për emrat, kush vendosi? Si vendosët emrat? Livia dhe Oriela? Oriela. Emrat është ekskluziviteti mamas, sepse dhe unë kur kam lindur fëmijën e parë, kisha fiksuar një emër për djalin, mirë po Kunata donte një emër tjetër, dhe e bëm me letra. Kur për fat më ra mua emri që doja. Kështu që detyrimisht që është ekskluziviteti i prindit. I nënës, veçanërisht. Që ti vendosi dhe ata i gjetën të 2 emrat e tyre dhe konkluduan pastaj. Ju i keni emra sugjerime për shembull? Elsës? Unë në fakt i thash një emër, por nuk është se dhe më vonë u bera pishme për atë emër, se ishte shumë, se unë gjithmonë kam atë tendencën që t'jen gjëra që nuk janë shumë të konsumuara, kështu që më mirë. Ndërhyj shpesh ti në Navezire tek Elsa për shembull, kur kanë qenë më të vogla, tani ato janë më të rritura dhe vendimet i marrin bashkarisht, ndryhin më shumë. Kur kanë qenë më të vogla, ndërhyje shpejt talaj se kështu ju kemi lar, kam rritur 2 çuna, apo për ushqimin, apo deri në 1 vjet që sa këto ishin dhe që e kishin maman non stop 24 orë, ajo kujdese jashtë masës, sepse thash dhe lexonte nëpër këto
rrjetet e ndryshme dhe u abente tamam me ato, si të thuash, me sasin e dur dhe me cilësin e dur ushqime, si të thash që u përgatiste atë supën e perimeve. Supën e perimeve, plus i kishte edhe me gjoks në një pjesë të mirë të kohës, kështu që nuk kishte vend, ndërsa tani dhe i them, për shembull, sidomos për llojshmërinë e ushqimeve dhe për gjumin, këto dy gjëra them, nuk duhet t'u acënosh. Juve ju bezdis kjo nëna vezire kur ju thonë hani, flini, kur jep këshilla shumë, si reagon juve, si silleni kur ju thot diçka të tillë? Ne prapë dëgjojmë se na thot. Pra ju veproni si që thot nëna. Po nëse nëna ju thot, si të thuash, hajni byrekun dhe mami ju thot hajni supën, këto zgjidhnit juve? Atë që na pëlqen. Ajo që ju pëlqen për momentin, pra nuk do të dëgjonit asnjë. Po, çfarë të bezdis më shumë, si të thuash, nga ky kujdesi nëna vezire, se unë e di që është shumë e përqendruar tek ju, sepse ju jeni të para, gëzimi i parë, ato llasticat e nënës, janë të lastuara. Dhe një gjyshe që ka patur 2 djemë dhe s'ka patur vajzë. Vajzë, po pra. Ma merr mendja që është fokusuar komplet tek këto 2 princesha. Të pëlqen fakti që jeni të dyja motra dhe gjithë vëmendja është për një të dyja, apo do doja të ishe vetëm ti? Jo, unë do doja të ishim të dyja. Si që jeni? Po. Edhe pse vëmendja është përqendruar tek të dyja në mënyrë të barabartë, bëhesh ndonjëherë xheloze për motrën? Jo. Se mund t'i përkushtohet më shumë nëna dhe gjyshi Livjas? Nuk, as nuk bën vakti. Unë duhet t'i shoh shpesh nga faqja të dalloj nishanin që t'i drejtoj me emri. Se janë si 2 pika uji. As nuk duhet që të diferencohen këto, sepse ju mbetet qefi. Në qoftë se do ishin me distancë moshore, dhe mundet të përligjej një diferencim në dashuri, për shembull, ose në përkujdesje. Ndërsa me qenë se janë të dyja binjake dhe janë në një moshë, kanë të njëjtat dëshira për të përkëdhelur, për të kujdesur andaj këtej. Për mua është shumë gabim që të bësh diferencim. Po për asnjë, jo vetëm të binjaket. Dhe mundohemi. Jo, thash, për arsye për shembull se ti je më i madh dhe s'ka gjelet ai ky më i vogël se do rritet, atje mund ta përligjesh, ndërsa tek këto nuk ka vend. Me madhëshori, ëh? Ori është 10 minuta më e madhe. Ori është... Po, 10 minuta. Është ke vajzë aktori. Se po i drejtohesh e lirë. Se unë ngatroj. Tani, ndodh ndonjëherë që ju, secila nga ju është me shoqe të veçanta. Ti me një shoqe tjetër, si që në bankë, dhe Livja me një shoqe tjetër. Janë ndjeni për atë moment mungesën njëra tjetrës? Jo. Jo, po ti? Jo. Jo. Edhe pse janë shumë të lidhura, prapë Livja dhe Ori janë me përgjigje të shkurtra, ti sqarojmë edhe publikun, janë shumë të emocionuara, aq më tepër që sot në këtë hapësirë ato kishin diçka tjetër ekstra për të bërë dhe ne ua kemi marrë pak nga koha. Megjithatë, do ta kujtoni akoma më bukur këtë eksperiencë këtu në Villa 24 bashkë me nënën dhe gjyshin apo gjithë familjen, nënën, mamin edhe babi që ju ndjek. Tani kjo është një foto tjetër, por nuk është në Tiranë, kam përshtypjen, në Vezire është në Ballsh. Keni qenë të polake të vogla, si 2 kukulla të vogla. Aty i ka ushqyer nena me të gjitha mënyrat, me materialet ushqimore që ato duhet të hanin. Jo që hanin, por që duhet të hanin. I e kujdesur në mënyrë, i ke mbjellë vetë besoj perimet. Jo se i ka mbjellë vetë, por në treg. I ke garantuar. Edhe tregu në Ballsh që ishim neve, ka produkte të fshatit, kështu që... Shumë mirë, është akoma më mirë kur kemi mundësi edhe kur ne dëshirojmë që fëmijët të rriten shëndetshëm, të bëjmë sakrifica që t'u plotësojmë të gjitha, apo jo zonja Vjollca, edhe këtë që ndodh kudo. Talenti veçantë për gocat edhe në pikturë. Këtu na kanë sjellë disa piktura të tyre. Janë do t'i hap këtu në tryezë dhe do doja që të mi tregonte cilën ka bërë njëra dhe cilën ka bërë tjetra. Për shembull këtë, kjo është për ty zonja Vjollca. Po, këto sikur ta është piano. Të dyja vajzat sikur ta dinin që do vishin sot këtu me mua. E drejtojmë përballë te kamera, ta shohim. Gëzuar ditëlindjen gjyshi. Pas kanë kushtuar gjyshit, një tastier, a e din bën muzikë në shkollë? Po. A e din që kjo është një nga doja deri këtu është 1 oktavë? Po. Ta ka shpjeguar mësuesja? Dhe këto tastirat e zeza në ngjitje janë dezis, në zbritje janë bemor? I të tregojmë pak te kamera që edhe
publiku, për shembull mami, Elsa, edhe babi, si quhet babi? Fabian. Edhe gjyshi? Bilbi. Që ti shohin punën e Livjas dhe të Orit, zonja Vjosa duke qenë se është mësuese Dhe sa bukur e ka pikturuar pianon. Të bën përshtypje. Sa bukur e ka pikturuar. Si tha gjyshi, si reagoi kur e gëzua? Kush e ka bërë nga ju apo të dyja? Të dyja. Po si punoni të dyja? Kush ka bërë për shembull tastierën dhe kush ka bërë pjesën e... Njëra mund ta bëj me laps, për shembull bën konturet, pastaj tjetra. Po. Kemi të tjera pikturë. Cila ju pëlqen më shumë? Këtë doni që t'ja tregojmë edhe publikut, shikuesve. Kjo, data 29 dhjetor 2015. Çfarë është kjo? Është një peizazh. Po, Në perëndim. Po, në perëndim. Në çfarë vendi kështu? Në Afrikë. Në Afrikë. Është një imagjinatë e juaja? Një imagjinatë apo e keni parë diku edhe e keni pikturuar? Këtë e kemi parë diku dhe e kemi pikturuar. E keni parë diku dhe pikërisht diku rreth fundit të vitit, 29 dhjetor, në 2 ditë e fundit të vitit që shkoi. Po, për gjyshin dhe nënën, gëzuar ditëlindjen. Tani kush e ka patur ditëlindjen, gjyshi apo nëna? Kanë qenë më të vogla. Jo, po ti data aty se ndonjëherë vend dhe datën Se mund. kemi me datë. Po këtu duhet të ketë diçka tjetër. Kështu janë shumë të vëmendshme. Do t'jetë një letër kjo? Çfarë i quajnë dhe gjyshërit e tanë, jo. Kartolina. A mund ta lexoj? E gjeta këtu brenda në një zarf. I dashur gjyshi, ti je gjyshi më i mirë në botë. Unë ty të dua shumë, u bëfsh 100 vjeç. Gëzuar ditëlindjen. Me dashuri, Oriela. Është letra e Orielës, drejtuar gjyshit, një kartolinë urimi më sakt. Ato i ruan nëna që ti kenë kujtim kur të vi punë. Po, ka 3 vjetë në fakt si letër. Këto janë kujtimet, nëna Vezire po thoshte që unë jam thirrtari i Olës edhe i Livjas. Arkivi. Sepse thua që të humbas asnjë gjë nga Për ruaj familja. disa gjëra, për shembull të moshave të caktuara të tyre, i ruaj sepse dhe të fëmijëve të mi Edhe piktura të tjera. Ju pëlqen pra të pikturoni, të përdorni shumë ngjyra? Pjesën tjetër të pikturave keni në shtëpi apo tek nëna? Tek nëna. Tek nëna e keni pjesën më të madhe dhe besoj se edhe aty pikturoni apo jo? Po. pikturojnë, marrin edhe. Çfarë pëlqen më shumë? Po shoh që përdorni ngjyrat e ndezura më tepër, ë? Peizazhet, kafshët. Mirë. Këto ishin pikturat e Livjas dhe të Orit. Do ta mbyllim bisedën, kemi kohë për të bërë edhe një pyetje tjetër? Nënës? Si u ndjeve nëna Vezire? Jemi në fund të bisedës. Unë ndjeva shumë mirë, nuk e prisje që ta superonim emocionin që t'jep studioja dhe kamera, sepse nuk është se jemi mësuar. Unë vërtet kam dhënë mësim para nxënësve të moshave të rritura, po është ndryshe ti jesh para një studio, megjithatë them se diçka arritëm. Shiko, edhe ky është një emision live, sigurisht një emision ku ka emocione dhe pavarësisht se ke qenë përpara nxënësve të shkollave të mesme për lëndë të biokimi, po ashtu edhe zonja Vjollca, emocioni është i kamerës dhe mbetet aty. Gjithsesi, këtu nuk kemi ardhur që ne të bëjmë ndonjë bisedë, si të thuash, për tema që ju nuk ju takon, thjesht kemi kuzhinën tonë në të cilën ju vini dhe zëndësoni për pak orë kuzhinën e shtëpisë tuaj. Edhe sallonin e shtëpisë tuaj. Dhe jam krenare që gocat arritën. Ne mezi po presim të mbarojnë kamerat. Tani do ta provoni pak byrekun, ndërkohë që ne bëjmë të mbylljen. Ori dhe Livja me nëna Veziren është, le të themi, puntata e parë e le të thuash pjata e gjyshes time, një rubrikë që startoi sot në Vila 24. Ne do ta mbyllim kështu duke shijuar, ka qenë shumë e mirë besoj. Domos tani kur është ftohtë byreku, kemi përfunduar këtu rubrikën e parë, duke qenë se kemi folur me gjyshen, me nën Veziren dhe me dy mbesat, ne duhet të marrim disa këshilla të tjera që lidhen pikërisht me këtë mënyrë të edukuari nga gjyshet. Si edukojnë gjyshet shqiptare? Çfarë roli kanë gjyshet në edukimin e fëmijës? Çfarë gabimesh bëjnë gjyshet? Bëni dhe shumë gabime, pavarësisht se nuk mund t'i dini se cilat gabime janë ato. Lira Gjika, pediatra e njohur, do të na jap disa këshilla. Unë kam shkruar e kam intervistuar atë në punën e saj, e cila do të na shpjegoj mënyra edukimi nga gjyshet shqiptare, gabimet që bëjnë gjyshet shqiptare teksa arrisin fëmijët e fëmijëve të tyre,
dhe çdo të thot për të mjalti i mjaltit. Faleminderit që na keni ndjekur, faleminderit, ditë të mbarë dhe suksese vajzave. Faleminderit dhe ju që na dhat mundësinë. Rrofsh, faleminderit. Do të shihemi me zonjën Lira Gjika, ndërsa bashkë përshëndetemi nga këndi gatimit. Kalofshi bukur.